ta kot nuk e hap telefonin, me siguri është një ndjedhja gjuma. Ramadan, Ramadan. Ramadan, më e është ta shekhi që atë pun të mediumëvet, qështë e ka arsye tu ej masanej? Aha, i vetë? Pes gjysora, o mbyll me aqa, qaj e pun. Po s'pi cilë të pyrë që thëmë Gjellali vë ndërësot i kënë ndërët? Po në Gjellali shokështu, qa mund në dalë kë punë. Po sa do valë së në marim, të uj. Po kë mëjku jëtë që ullurajnëve, më me të mështirë? Mëjkut, unë jëmë të Kosovër, në nuk jëmë këto unë, i Mitrovicë, i Mitrovicë jëmë. I kemi thonë Nikolës, por Nikola thotë unë zbatoj ligjin. Aja prajshin? Ashtu më tha. Kreta pak. Kreta. Mera... Aja bota, ku di sa mund damtohet kështu? Ha? Në sa mund dam të orë, rëzdoj në paltara vastu, për në prejshë. Një metër e gjysë prejshë këshën, nuk o shumë, prejshë në Enver Maliqit. Nuk e di sa e prejshë. E për në gjatë prejshën, për këshë, si njëtë e bugullë. A e shansën e kishtë, e ljutëm, në e fukadarë në qinonë, në në të e në ati. Kësh? Po të ka nëjë, të nëjë në shefiku? Pa e ku e ti shefiku me të folio? Po mos i tëfto dhe, mo dhe. Po mu këtë e rinjë. Ha? Ha? Qeverinjë? Ha. Po shaj e qeverinjë, anë i të qje shaj. Ha. Ha, na. Ha. Ha, shaj e agronin si të monesh. Nuk agronin, nuk e shaj. Shaj nuk e qeverinjë. Aje dojnë nanën shumë. Aje dojnë nanën shumë. Atë gojtova dhe kërta e du nanën shumë mështë. E go një avras ishë nanën, në një dhe gjithë budalë nuk të, në që s'ka avras. Në kjo në avë dhe? Oktabre ishë shumë listë fort. Ma dha dhjësimi që të në direktora vetëra e i. Pa ta që kështë një dha një listëj. E jo, ma së më zgodëm e ndi shofim ku i sistemë u emësë i sistemë u. Pa jo më veju, qëta ti në lakonë? Shefe drejmë këmë të imotë më vendohës ishë në një vend. A ma njëtë e kje. Pa të unë masë shkollaj ti e boj. E rejë e jasë, ta fkasë, atë? Fkate e në... Ka balkes këne e di? Ka fës shumë të ha? E në gjini vend. Da vend zëjtorve të kjo mjetë të ja? Ok, kimi atë? Da vend zëjtorin kimi ke mjetë të është ai Hasan i Trash. Jo, ke e lemi është. Ke e lemi, be thash, e lemi t'i është. Nësë atë du të qëj fat një limaurin. Êshtë si gjitha unë? Po një sojë në ta, ta shaj, ta shaj. Atë një limonin do të që jetë. E po me të në feje se t'i gjo një venë. Pa, i të shtonë një mu, dhe gjo në që në do dhe jene i këmë shajtë. E, pa ku t'i këmë shke shajtë. I të shtonë shke shajtë si t'ka me të shopë. E po t'ka në drejtë si bashkë ati ku ke shajtë. Po në diku e ka thënë i nëjë budavu. A në rani aty ku ka menu aty në vend i rahat shumë, aty në shofi një aktivist një që i vaj punon në të dit për bëdejin. Jo, nuk ka vend i rahat shumë aty ku është të pëturimet, të lëgjimet.